Të nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion të parë informativ këtu në televizionin Klan, ku do t'ju njohim me zhvillimet kryesore. Do ta nisim këtë edicion me një ngjarje të rëndë që ka ndodhur gjatë natës së kaluar në zonën e Paskuqanit, ku një 30 vjeçare është vrarë nga kunati i saj. Për të marrë më shumë detaje, ne do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin ton Ermal Via, i cili ndodhet në këtë zonë. Ermal, çfarë ka ndodhur konkretisht? Përshëndetje Brikena, atëherë ngjarja e rëndë ka ndodhur rreth orës 23:40 minuta të mbrëmjes së dieshme, në kohën ku në familjen Çapoku ka ndodhur një debat mes Eredet Çapoku, 30 vjeçarit Eredet Çapoku dhe kunatës së tij Erikleta Çapoku. Në këtë moment ka ndodhur, le të themi, një debat verbal mes të dyve dhe ka qenë 30 vjeçari që ka qelluar disa herë me një shkop bejsbolli apo me një send të fortë, duke qelluar disa herë 38 vjeçarin dhe përpasoj kjo e fundit ka humbur jetën. Me njëherë pas saj i riu është larguar nga banesa e familjes Çapoku ndodhet në katin e dytë pas shtëpinë time, është larguar nga banesa dhe tashmë është shpallur në kërkim policor. 30 vjeçari njihet si një person problematik këtu në zonë, si përdorues kryesisht si përdorues i alkoolit, por ende nuk mund të themi se kush ka qenë debati real mes tyre. A ka patur edhe më herët konflikte me njëri tjetrin? Apo ishte hera e parë që ndodhte kjo gjë? Siç e thash dhe pak më herët, personi njihet si person problematik këtu në zonë dhe ka pasur, për shkak të problemeve të tij në lidhje me alkoolin, ka patur edhe zënga të tjera më herët në familje, por edhe me të ndjerën dhe në dijenin time ka patur edhe një urdhër mbrojtje për 38 vjeçaren, por tashmë ky ka qenë një debat i momentit dhe më pas ka ndodhur edhe tragjedia. E qartë, mirë Ermal, unë të falenderoj për detajet që na përcollen në studio për këtë ngjarje të rëndë, do të ecim më temi të tjera informacione. Janë prangosur mbrëmjen e kaluar 17 efektiv policie, inspektor të Inspektoratit Kombëtar të Territorit dhe punonjës të pushtetit vendor në Durrës, Shijak dhe në Manës. Të ndaluarit akuzohen për shpërdorim detyre dhe ndërtime të palishme në bashkëpunim. Drejtoria e Shërbimit të Çështjeve të Brendshme dhe Ankesave në Durrës dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë kanë arrestuar mbrëmjen e së njëjtës 17 persona, shumica e të cilëve zyrtar shtetëror, mbi të cilët rëndon akuza e shpërdorimit të detyrës dhe ndërtimi i palishëm në bashkëpunim. Urdhër arrestet janë kërkuar nga Prokuroria e Durrësit dhe janë lëshuar nga gjykata e shkallës së parë në këtë qark për shefin e rendit në komisariatin e Shijakut, kryeinspektorin e mbrojtjes së territorit në Shijak, shefin dhe 2 oficer të policisë gjyqësore në stacionin e policisë në Manz, 2 ndihmës specialist në komisariatin e Durrësit, 3 ndihmës specialist në Shijak e Manz, sekretarin e njësisë administrative të Sukthit, 1 specialist të mbrojtjes së territorit në Shijak dhe 5 ndërtues e zhvillues të pronave në qarkun e Durrësit. Policia ka shpallur në kërkim dhe oficerin e patrullës në komisariatin e Durrësit, si dhe ka pezulluar 1 specialist të armatimit në drejtorinë vendore të policisë së këtij qyteti. Këta persona dyshohet se në bashkëpunim me njëri tjetrin dhe duke abuzuar me kompetencat e ushtrimit të detyrës, kishin krijuar një mekanizëm korruptiv me qëllim përfitimin e parave, duke sjellë si pasojë ndërtime të shumta të palishme, si objekte banimi, magazina dhe biznese. Hetimet kanë nisur nga Prokuroria e Durrësit para 6 muajve. Dalin detaje të reja nga vrasja e biznesmenit Kastriot të Reçi në qendër të Rrëshenit. Ai që ka qenë snajper i përdorur nga autori, ka qenë i modelit italian, i pajisur me dylbi dhe silenciator dhe kushtonte 3.000 euro. Ky është snajperi me të cilin u qellua për vdekje 47 vjeçari Kastriot Reçi paraditën e së martës në qendër të Rrëshenit. Arma që po shihni në këtë foto ishte pajisur me silenciator dhe me dylbi dhe ka një precizion të lartë. Snajperi është i markës Sabati, prodhim italian dhe kushton rreth 3.000 euro. Nga zbardhja e kamerave të sigurisë shihet se autori ka zbritur nga një makinë tip Benz Foristrad gri në orën 6:35 minuta. Ai është i veshur me një xhup të çelët dhe në kokë mban një kapele. Nga bagazhi shihet se ka marrë një çantë si ato që përdoren për gjah, ndërsa një tjetër nga sedilja e pasme. Sipas hetimeve të para, ai ka qëndruar mbi 5 orë në banesën e katit të 9 të këtij pallati, në një distancë rreth 150 metra nga vendi ku ndodhi Reçi. Siç duket edhe në këtë skemë grafike, 47 vjeçari u qellua pak sekonda pasi zbriti nga një automjet tip Benz. Në momentin kur u ekzekutua ishte në shoqërinë e një gruaje dhe një fëmije, ndërsa autori ka dalë me shpejtësi nga pallati menjëherë pas ngjarjes. Në pamje duket i kamufluar me një paruke femre dhe fustan të zi. Në dorë mban sërish një çantë. Në dalje të Rrëshenit pranë tregut perimeve, ai ka hedhur paruken, një pelerin dhe një palë këpucë burrash. Në apartament është gjetur një kanatiere dhe një pako me kikirik. Policia e Lezhës ka shoqëruar disa persona dhe pasi janë marrë në pyetje janë lënë të lirë.
Në ditën e marrjes zyrtare të kryesimit të OSB-s, kryeministri Edi Rama tha në Vjenë se Shqipëria ka marrë një risk me pranimin e mujahedinëve iranian, duke I referuar edhe kërcënimeve të bëra nga Ajatollah Khomeini. Rama tha se çdo sulm I Shqipërinë është një sulm mbi NATO-n. I rreshtuar deri disa kohë më parë si një nga skeptikët ndaj Organizatës për Sigurinë dhe Bashkëpunimin e Europë, siç e pohon dhe vetë me humor, nga kjo e njëjta Edi Rama për një vit do të drejtojë presidencën e saj. Në ditën e marrjes zyrtarisht të kryesisë së radhës së OSB-s nga Shqipëria, Edi Rama tha në Vjenë se synimi I tij është të bëjë diferencën në drejtimin e kësaj organizate. Nuk kemi marrë drejtimin e OSB-s për të rishpikur rrotën, as për të rishpikur OSB-n, por sfida jon është që t'i japim drejtimit ton një profil sa më respektues për gjithë. Përndryshe, nuk do t'ishim në gjendje të bënim si duhet detyrën tonë. Si prioritet veçon dialogun dhe konsensusin mes 57 vendeve anëtare, por dhe përtej kësaj organizate. Do japim prioritet dialogjeve politike mes liderëve, do luftojmë krah aleancës për një botë më të mirë. Do kem parasysh çdo gjë që ju thoni, do dëgjojmë me vëmendje çdo sugjerim. Edi Rama flet dhe për kërcënimet e liderit të Iranit dhe thot se pranimi I mujahedinëve ishte një risk për të cilin politika në Shqipëri ka qenë e unifikuar kur e ka ndërmarrë, por për të çdo sulm ndaj vendit ton, do thot sulm ndaj NATO-s. Jam shumë krenar që ky risk është marrë përsipër në mënyrë bipartizane, pra në këtë drejtim politika shqiptare ka një qëndrim, ne jemi antarë të NATO-s dhe çdo sulm mbi vendin tonë është një sulm mbi NATO-n. Zgjidhja e krizës në Ukrainë, Edi Rama thot se do të jetë sfida e kësaj presidence, ndaj do ta nis pikërisht nga ky vend dhe vizitën e parë pas marrjes së kryesisë nga Shqipëria. Kriza në Ukrainë mbetet sfida më e madhe e sigurisë në Europë. Përpjekjet për zgjidhjen e konflikteve do të jenë në krye të agjendës sonë. Ukraina do të jetë destinacioni im I parë si kryesues I OSB-s. Të vetme përgjigje që refuzoi të jap në Vjenë ishte ajo për nisjen e dialogut me opozitën në Tiranë. Faleminderit për pyetjen, të cilës do I përgjigjem në konferencën e shtypin në Tiranë si kryeministër dhe kryetari I majorancës në Shqipëri. Generali Amerikan Michael Barbero thot se edhe Shqipëria duhet të jetë vigjilente ndaj kërcënimeve të bëra nga Irani. I ndodhur në Tiranë, ai thot se gjithsesi nuk ka shanse të nisjes së një konflikti të armatosur. Një vend I vogël europian, shumë I vogël dhe shumë djallëzor, ka bërë komplot me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe tradhtarët e Mekut kundër Iranit. Kjo deklaratë e bërë nga udhëheqësi suprem Ajatollah Khomeini, I cili e futi Shqipërinë në listën e armiqve të saj. Edhe për generalin amerikan Michael Barbero është një paralajmërim për një kërcënim të mundshëm nga Irani. I ndodhur në Tiranë një takim për sfidat e sigurisë I organizuar nga ish ministri I mbrojtjes Fatmir Mediu dhe Qendra për Sigurinë Europiane. Generali Barbero tha se nevojitet që Shqipëria të jetë vigjilente, pasi tashmë është e ekspozuar ndaj sulmeve të regjimit iranian. Fatkeqësisht, çdo mik I SBA-ve apo aleati ynë mund të shikohet si një shënjestër. Për këtë vigjilenca është mjaft e rëndësishme, veçanërisht në luftën kibernetike, pasi Irani ka disa aftësi mjaft të sofistikuara për sulmet kibernetike. Për këtë arsye, Shqipëria duhet të tregohet mjaft vigjilente në përpjekjet kundër terrorizmit dhe kundër sulmeve kibernetike. Teksa paralajmëron se NATO do të reagojë ndaj çdo sulmi që do t'i bëhet ndonjë vendi antar të aleancës. Generali Barbero mohon nga ana tjetër mundësinë e një konflikti të mundshëm. NATO do të reagojë ndaj çfarëdo lloji sulmi që mund t'i bëhet ndonjë prej shteteve anëtare të saj. Nuk mendoj se ka një konflikt global në horizont. NATO duhet të intensifikojë mbështetjen e operacioneve në Irak. Rolin e Turqisë dhe presidentit Tayyip Erdogan, I cili në krah të homologut të tij rus bëri thirrje për ulje të tensioneve mes SBA-s e Iranit. Generali amerikan nuk e sheh as pak në funksion të aleancës. Erdoani dhe NATO unë vazhdoj të kërkoj në fjalor se çfarë do të thot aleat, dhe ky përkufizim në fjalorin tim nuk ekziston. Është koha që NATO të ngrej pikpyetje të mëdha sepse nuk mund të përfshish mbrojtjen ajrore ruse në sistemin ton të përbashkët të mbrojtjes, pasi të dhënat që shkëmbehen për brenda aleancës në këtë mënyrë I shkojnë edhe Rusisë. Sipas generalit amerikan Michael Barbero, ka ardhur koha që partnerët aleat nuk duhet të vazhdojnë të kërkojnë falje për vrasjen e Qasem Soleimanit, por të shprehen nëse janë kundër terrorizmit apo jo.
Shtohen masat e sigurisë në kampin e mujahedinëve iranian në Manës të Durrësit. Përveç rojeve private, prej 4 ditësh për 24 orë aty qëndrojnë edhe forcat e policisë. Vetë iranianët thonë se ndihen të kërcënuar sa ko qëndron në fuqi regjimit e Iranit. Tensionet në rritje mes Iranit dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës kanë shtuar vigjilencën dhe sigurinë për rreth kampit ku strehojnë antarët e Mek në Manës të Durrësit. Numri i rojeve private është rritur si dhe patrullat të policisë që ndrojnë aty 24 orë. Zhvillimet në lindjen e mesme po ndiqen me një vëmendje të veçantë nga komuniteti i mujahedinëve në Shqipëri. Tensionet mes Shteteve të Bashkuara dhe Iranit janë të lidhura edhe me fatin e tyre. Ndaj ditët e fundit, në kampin në Manës të Durrësit janë shtuar forcat e sigurisë. Gjithsesi kampi i mujahedinëve duket i qetë. Jashtë kamerave pohojnë se po ndjekin shpresplot zhvillimet në Iran. Drejtori i zyrës së shtypit të Mek e përshëndet vrasjen e generalit Qasem Soleimani me 3 janar. Ai është një nga kriminalet më të mëdhenj të kohës sonë dhe besoj se ajo çfarë ndodhi është mirëpritur nga njerëzit e Iranit dhe të rajonit. Në Shqipëri ndihen të sigurt, por regjimi i Iranit mbetet për ta një rrezik. Ne kemi qenë gjithmonë të kërcënuar nga regjimi iranian, jo vetëm në Shqipëri, dhe për sa kohë regjimi iranian vazhdon aktivitetin e tij terrorist, kërcënimet do të jenë gjithmonë të pranishme. E përjashton faktin se Shqipëria mund të kërcënohet nga Irani. Shqipëria nuk është e përjashtuar nga vendet e tjera prej sulmeve terroriste, por jo në mënyrë specifike, pra nuk mendoj se ka ndonjë rrezik konkret për Shqipërinë. Prej 6 vitesh në kampin e Manzës janë strehuar rreth 3000 mujahedin, kundërshtar të regjimit të ajtollahëve në Iran. Raketat e lëshuara nga Irani drejt bazave amerikane në Irak mund të kenë goditur gabimisht avionin me 176 pasagjerë të Ukraine Airlines i rrëzuar në Teheran. Dyshimet i kanë ngritur shërbimet e inteligjencës amerikane, por vetë Irani nga ana tjetër ka ngul se shkak për rrëzimin ishte një defekt. Washingtoni hedh dyshime se avioni ukrainas i rënë në Teheran mëngjesin e të mërkurës ku humbën jetën të 176 personat që ndodheshin në bord mund të jetë goditur me raketa. Mediat amerikane si CNN dhe CBS u referohen burimeve nga Pentagoni sipas të cilave ushtria iraniane mund ta ketë ngatruar avionin me raketa të hedhura nga amerikanët si kundërpërgjigje për sulmin ndaj bazave ajrore amerikane në Irak. Tragjedia ajrore në Teheran ndodhi rreth 4 orë pas sulmit iranian ndaj bazave ajrore në Irak. Për presidentin amerikan kjo pistë nuk përjashtohet. Unë kam dyshimet e mia, nuk dua ta pohoj sepse edhe të tjerët kanë dyshimet e tyre. Është tragjike, por dikush mund të ketë bërë gabim nga ana tjetër. Avioni po fluturonte mbi një lagje tepër të trazuar dhe dikush mund të ketë bërë ndonjë gabim. Autoritetet iraniane i quajtën spekulime, dyshimet e hedhura nga Washingtoni. Hetuesit e këtij vendi deklaruan se kutitë e zeza të avionit ishin tepër të dëmtuara dhe analizimi i tyre për të hedhur dritë mbi këtë ngjarje po has në vështirësi. Teherani nuk ka pranuar të përfshijë autoritetet ukrainase në analizimin e kutive të zeza. Më herët hetuesit në Iran pranuan se avioni ishte përfshirë nga flakët para rënjes, 10 kilometra larg aeroportit Imam Khomeini në Teheran, siç dallohet në këtë video të xhiruar nga kalimtar të rastit. Avioni Boeing 737 u zhduk nga radarët teksa ndodhej në një lartësi për rreth 2500 metrash. Pasi humbi kontaktet me qendrën e kontrollit, mjeti fluturues ka marrë një kthes të papritur në drejtim të aeroportit, por piloti nuk dha asnjë sinjal për probleme. Pak orë pas tragjedisë në mediat ndërkombëtare qarkulloi kjo foto ku dukeshin disa vrimë në mbetjet e njërit prej krave të avionit, për të cilës u ngritën dyshime se mjeti fluturues mund të ishte goditur me raketa. Një pjesë e aleatëve të Partisë Demokratike pranojnë se diskutimet për sistemin elektoral janë në shtyrë për një fazë të dytë, por këmbëngulin në ndryshimin e tij. Fatmir Mediu dhe Agron Duka thonë se opozita nuk duhet të lërë mënjan as protesta si pjesë e aksionit opozitar. Ndonë se ka rënë dakord për ta diskutuar në një fazë të dytë çështjen e ndryshimit të sistemit elektoral. Një pjesë e aleatëve të opozitës nuk heqin dorë nga kjo kërkesë. Republikani Fatmir Mediu dhe kreu i agrarëve Agron Duka thonë se pas adresimit të shqetësimeve për zgjedhje të lira e të ndershme, reforma elektorale duhet të përfshijë edhe çështjen e sistemit. A është kjo taktik për të shmang ndryshimin e sistemit, apo realisht do bëhet një gjë të tillë që mbetet për të parë? Mund të organizojmë çdo lloj debati,
për sistemin aktual që mund bëhet më funksional, sisteme tjera cilat do të mund edhe ndikojnë në shitblerjen ose të votës. Nuk i druhen as pak një marrëveshje Rama-Basha për reformën zgjedhore, por kreut të opozitës i kërkojnë në çdo rast transparencë. Nëse do ketë një deal të tillë, dëmin do ta ketë padyshim opozita, shoqëria shqiptare, nëse ka një deal jo transparent, jo drejt, edhe padyshim vetë zoti Basha. Ne kemi nevojë për transparencë, për marrëdhënie institucionale. Unë nuk mendoj që ka dakordsi ndërmjet dy individëve, por një nga kushtet e Bundestagut gjerman është reforma zgjedhore, të jetë gjithë përfshirëse. Lulzim Bashës i sugjerojnë që të përdorë të gjitha armët përballë qeverisë, duke mos anashkaluar edhe protestat. Aksioni opozitar është padyshim bashkëpunimi, bashkëbisedimi me qytetarët, alternativa dhe njëkohësisht protesta. Gjitha ato që cilat bëjnë pjesë në një aksion opozitar që në të ardhmen mund të jetë protesta ndoshta. Kreu i opozitës Basha pritet të mbledh në 15 janar aleatët e tij dhe ekspertët elektoral që kanë hartuar draftin e opozitës, për të dakurcuar qëndrimin mbi dokumentin të cilin më pas do t'ia dërgojnë edhe partnerëve ndërkombëtar. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. E kemi vëmendjen tani në Kosovë, aty ku edhe takimi një ditë më parë mes Albin Kurtit dhe Isa Mustafës, që zgjati për 2 orë, është mbyllur pa një marrëveshje. Pas takimit nuk ka patur deklarata për media, edhe këndzori një njoftim të shkurtur ku thuaj se i kishte paraqitur vetëvendosjes ofertën e saj për të bashkëqeverisur, por pa dhënë detaje rreth saj. Ende nuk dihet nëse do të ketë një takim tjetër. Ka përfunduar edhe afati vendosur nga presidenti për dorëzimin e emrit të kryeministrit, por sipas konstitucionalistëve, ai nuk ka asnjë pasojë juridike. Kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë mirë takofshim.